Na, e kishtë dhe më thonë mendjen qysh me shku, qysh me arrit direct. Mirë po ngurbitin asnjë nuk i ka pas mendu. Edhe thash, me shku ngurbet, s'po besaj. E ngjeva kështu. Edhe pas një kohë dëgjova që ka shku në luft. Dhe nuk u dëgjuat në telefon, jo, ti është e kuptove. Jo, s'ka pas as telefonat, ka qenë diçka. Isha në shkollë edhe përfundon, dhe më thonë, në mbyllën shkollat edhe pa kur farë, dhe më thonë, qasje u shpërndam kështu. Gjatë luftës, familja, dhe më thonë me familje që ishme në Macedoni, vlaun e Bedriut e kishtë taku vlave e ndjeri, e kishtë pas taku edhe kishtë regu që Bedriu është në luftë të që kësë, edhe s'kina morë asë një lajmë, ishke diçka e rëndë, e ndjeja kështë të realisht edhe si shok, po edhe i dishmi të ato shgëndia dhe pora, po nuk ishme lidhje dhe më thonë për afer kështu si qëftë. Dhe më thë para luftës. Me që da të mërzite. Vlaj nuk e kishte idejnë që ti ke një loj pëlqimi. Vlaj nuk e kishte edhe fillova të qoj. Isha me ta edhe po më thëtë tha më duke tha ka kështë dashurun ta, ta bashkë gjushtu. Hisë më isha më pajtu se kemi qenë dhe më thonë shoqëri e pashkë pëtëshme. Dhe më thonë edhe me njëni tjetërin jemi konë shumë ofër. Mirë po ndodhe. Për fatë, tu a jenë të mirë, zëtëri Bedriu, ku e shëndoshë mirë, në shtëpinë e ti, qësh ishte takimi i parë, pastaj pas luftës? Sa emocionuës është takimi i parë? Takimi i parë është interesant që në vendin ku e më përshëndet, që në përshkoj, edhe mu nuk e më po, dhe më thonë, e të njëtin veni mi taku, ju të njëtë në orë, po të njëtën të njëtin ven, ka qenë një kafiteri mandarina të Erothërkën Ferizaj, edhe aty aty të më në takimi fundit ka qenë, edhe takimi por, në të vëllin, kjo ishte aty sa fillun në të kafiterit, tisa lokali më hopo, edhe ne ishim në të uniformë, të halua entuziozmi që i liris atë kënërësit, edhe kur hinë në e poshtë, tani ishte e përqafimi më ingrat i takimit pas luftës në liri, edhe gjatë kohës të ndeshmi në erë një profesor atë, edhe a i profesorin të regoj, tha që kjo në Macedoni, tha, një organizim kërë mojtë aty, tha, të ka rristu, tha, një poezijë, dhe në, edhe aty fillen, më rritë e për, ndjenja e përbesimi që... Nalë, profesor, se këtu deshta me dalë. Kjo është pika, dhe të tje kuptove që zonja mi muza, vetë që është dashuruar koke këmë gjatë kohës asë ke qenë këto. Po, kjo ka kuptu sigurisht se... Ja, pas ke po hajri luftës edhe në një aspekt tjetër, se distanca... Distanca që kjo është... Distanca që të bërë me i kuptu gjerat. Luftës ja kemi po dy hajrë, edhe lirin edhe dashurin, që ata njëri e ndje një vetin krenor që ka qenë pjesë e luftës edhe se i ka dy... Dy loj fitore, kështu. I përshkruan, do të mimoz, ato emocionet që i përjetove kure pa për herën e pare dhe kure e kuptove që është shëndosh e mirë, është gjallë në vitë gjepa. është ndjene pa përshkushme dhe pa imaginushme, diçka e pa pritur ka ndodhë atë e për atë. Nuk e kumpri që do të atakoj, nuk e kumpri që është këthyj, dëmë bëthoj, se informimi ka qenë shumë shumë, dëmë thonë, së kemi posë, veç nëse e takon dikan që e ki njoftë, ose që ka qenë pjesë, po fjollë pas fjollë. Kështu që momenti u konë i papërkru shumë, së kemi posë, kështu të mënerën përqafe mimi hodhë, kështu ka qenë ndjenë e veçantë, gjatë të rjetës time. Edhe sigurisht është ndjenë e bukur që jeni sot këtu për të rëfy këto tregime. Jeta juaj ka qenë e mirë në kuptimin e plotë të fjallës, për sigurisht edhe ju si qefti keni pasur sfidat tuaja gjatë jetës. Konsiderohet sfida më e vështirë, zonja Mimoz, pas humbjes së vllajt, pastaj edhe të dy prindërve që keni përjetuar ju të dy bashkë si qeftë.